Qoftë se nuk na duhet, Nxora, kena dhënë. Nxora nga kolibja tre ndrikullat, po i sjell këtu. Po s'do ta bëje. Nxora tre ndrikullat, po i sjell këtu. I nxora. I Që ti nxora. ke pa. A, i nxore. I nxora. Do bëjnë Nxora ata ka këta? shina. Nuk janë më atje. Me shumë kështu. Është zyrtare? E? Është zyrtare. Po vinë se i thash duhet të vinin në living se... Do e thoni këto. Po. Jo, s'e tha mama po? Than, jo, Atëherë nuk, bën sikur nuk i s'dim thash akoma. as prova asgjë. Nuk e di tani. Atëherë mos I thash themi keni asgjë. kohë 10 minuta të më tregoni sa besim keni. Kur të vinë këtu, ju e dini vetë çfarë do t'i thoni. Sipas jush e kanë ngrënë apo s'e kanë ngrënë? Prit tani. A duhet ta hajsh? Prit se këtu është, këtu është, këtu, një, qetësi, qetësi një sekond, ju lutem. Oh. Sipas jush e hëngrën apo jo? Po për çfarë bëhet fjalë? Jo. E kanë ngrënë. Pra nuk do vinë. Nuk do vinë. Sepse unë i kam thënë një gënjeshtër. Ka gjithë zarë. Po normal që Do nuk do vinë. vinë, burr. Do vinë, po ti ke dhënë një gënjeshtër. Se ka shumë versione. Do vinë, po unë i kam thënë të vërtetën apo gënjeshtër? Gënjeshtër. Që mund Adi! të vini kolibën dhe mund vini dhe tash se dim a ka. Unë, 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 të lutem. Jo, prit tani. Ku do isha sot? Po do vinë as do vinë? Do vinë. Pra i kam bindur me gënjeshtrën time. Po numëroj bluza sa janë. Hajde tani ti fantastiko shkencorja. Do vinë, s'do vinë? Do vinë, Do vinë, do vinë, do vinë. Do vinë, po unë i kam thënë të vërtet apo gënjeshtër? Të vërtetë. Si? Pri se ka filluar gjëja që tani, ë? Kini kujdes. Ka filluar që tani gjëja. Mbani mend çka keni thënë? Po prit nga el cazzo del gioco. Nuk do vinë ti e ke fut kot. Nuk do vinë dhe unë ja kam fut kot. Gënjeshtër? Gënjeshtër. Nuk do vinë dhe unë kam gënjyer. Do vinë, do vinë. Dhe unë kam Pastaj do na zbulosh. Po kam gënjyer apo jo? Nuk e gënjër. Nuk kam gënjyer. Do vinë, kam gënjyer apo jo? S'ke gënjyer. S'kam gënjyer. Dhe do vinë se unë i kam thënë të vërtetën. E, sa më i besoj që ti lirë, duke në normal që Pse mos me i besu i herë i lirit, kur na ka fut kot këtë herë? Moza të lutem, se e kam shumë të rëndësishme. I nxora të treja dhe i thash një diçka që duhet të vinë në living. Vini tash. Ata thanë nuk të besojmë. Unë i thash, kini besim se duhet të vini në living. Tani, qëllimi është t'i nxjerr prej aty, t'i sjell këtu. O për t'ja fut, o për t'i vlerësu. Tani, unë atyre i kam thënë të vërtetën, Do vinë, do kthehen. do vinë, Po do kthehen. po unë i kam thënë të vërtetën apo jo? Mul. Po i mashtroj ose s'po i mashtroj? Shikoj mashtrusën ty. Nuk më shikon mashtrus. Unë them ti nuk e i ka ke më thënë poltroni. të vërtetën. Unë si kam thënë asgjë, unë i kam thënë Mozën dhe- dua të më besosh se duhet të vish në living. Dhe dil nga kolibja, kaq. A, atëherë nuk do i lej Dona ato të dy tjera. Opa, doli e para. Duhet të vin... Erdhi e para. Po, erdhi e para. Dona? Çfarë mendon? Do vinë, unë i kam thënë, Ti ke gënjyer. unë kam gënjyer. Opa e dyta. Okej. Opa e treta. Dolën të treja. Kur të vim do t'i presi me një duartrokitje dhe do t'i thoni atë që mendoni. Pari një duar trokitje për ty. Që, do më thonë, ka shumë për të besoj Vetëm kanë. shumë plak. Jo, unë ta japi dorë Nëse- trokitje që ke nerva Jo, humor. Kaq detajisht. Unë nuk i kam unë nuk i kam thënë as A as B. O, jo, I thash du vetëm të vini. Një duar trokitje. Një duartrokitje, Një duar një duartrokitje. Një duartrokitje. Një duartrokitje. Edhe i tjetër. Një duartrokitje. Okej, të treja dhe një duartrokitje. Tani shumica, a, Mozën, ja do ta mbyllim me Një Mozën. duar trokitje për Se Mozën. Blerina, okej. Tani, More shumë. mund të të bëj një pyetje? Nëse Erdha, do më të mbaj ke vend bezdi. një sekond. Pulu. Kjo ishte pyetje apo dëftore? Jo, kjo ishte dëftore. Tani, tre vajzat i nxora nga kolibja. Pa i dhënë asnjë shpjegim. I thash, duhet të vini në living, jo se ti mashtron. Unë i thash, ki besim tek mu. Mashtrus jam, po kësaj radhe. Mashtrus jam, po ndoshta kësaj radhe jo. Jo, po, jo, po, jo, jo, jo. Janë këtu të treja. Ti mendon. Ti mendon. Po, po një gjë duhet ta mendosh. Që unë i kam mashtruar për t'ja bërë dy fish, për t'ja bërë dy fish, dy javë të rinë aty në kolibe, se po dolën nga kolibja, nga bim ato. Se ato nuk duhet ta linë koliben. Mikrofonin! Ikën edhe 1000 euro të tjera nga... Unë mendoj që kësaj radhe... Jemi 160.000 euro ka zbritur, që ta dini çmimin. Unë mendoj që kësaj radhe... Jo, isha duke u larë që më kishe Po. rrudhur ti në ujë. I mashtrova, pra janë... Jo, nuk i ke mashtruar. Jo. I kam thënë të vërtetën. Të vërtetën. Pra i kam sjellë këtu Po. me qëllimin e mirë, jo të Po. keq. Po, sepse ndryshe... Ato kanë bërë mirë që më kanë besuar. Po. Thuaje me zë të lartë. Ato kanë bërë mirë... Ju lutem, ju lutem, se është e rëndësishme, ju lutem. Ju lutem! Sipas parimit Sherezade, mbreti nuk gënjen gratë. Mbreti i provokon gratë, po nuk i gënjen. Langaraqët gënjejnë. Duhet të të provokuja. Po të vesh unë. Blerina, do ta thuash të nën? Jo. Jo. Jemi okej. Dua vëmendjen absolute. Asnjë pyetje deri kur asnjë valle, vetëm Po, Blerina merret. Edhe Absolutisht po. Moza, Kjo më kërkoi besën. Po normal. Dëgjo, ti e di unë kam xhan. E di këtë gjë? Po mirë, është reciproke. E di këtë gjë? Po, po, e di. Po, e di që loja është lojë? Edhe një, Dona, Dona. Që këtu ne jemi në një lojë. Po jemi në një lojë, por... Por? Ta thash. Po. Do me thënë, në qoftë se mua më rrezikon deri... Po, në qoftë se ti do rrish dhe 10 ditë të tjera aty, pra të dola i pabes. Po. Okej. Edhe, po, jam i pabes në kuadër të lojës, edhe Jo, pse s'më pëlqen kjo... Je i pabes kundrejt meje, jo në kuadër të lojës. Po pra, po, ka një... Do me thënë që mua për një lojë të vogël kështu, Jo, jo, loja është shumë më e madhe nga ajo që po flasim. Jo, e di pse, se neve do me thënë paktën besën edhe fjalën e kena shumë po, qenë. Po, edhe nuk shkon deri aty kaq. Po, është brenda lojës, kësaj jo, loje. Jo, është parimore. Të jesh e sigurt që në jashtë këtyre mureve nuk do ta kisha bërë këtë gjë. Jo, jo, për mua, do me thonë... Se ti do ishe, pra, jo, ti do ishe edhe brenda lojës. Po. Jo, jo, doja një gjë me Soni Malajn, se ka bërë dhe 1 milion view, kështu që jemi në rregull. Ti çojmë 1 milion e 2. I bërë edhe pa qenë të mrena. Po, i bërë edhe pa qenë të mrena. Kush janë avokatët defensor ta marrim vesh? 1, 2, okej, të rrinim qofshim me shëndet. Okej, atëherë. Fermer, është koha për t'u argëtuar përmes një sfide të pazakont, e cila kërkon bashkëpunim në grup dhe shumë energji. Dhe si gjithmonë, kur flitet për energji, 82 është zgjedhja e duhur. Agaj, në bashkëpunim me 82, pijen energjike të krijuar për të rritur energjinë dhe fokusin, ka mundësuar një lojë për ju. Për këtë lojë, Agaj bën përjashtim. Edhe fakirët mund t'i bashkohen pjesës tjetër të fermerëve vetëm për gjatë lojës. Po ta rilexoj edhe një herë. E kuptova? Unë kam kuptu që kur pashën sy nuk ka nevojë. Jemi në rregull. Unë jam në rregull, ta thash, unë përderisa e kam marrë si vendim e kam kuptu. Pra, fakirët mund të marrin pjesë në lojë. Ju do të ndajeni në dy grupe. Me nga 9 fermerë secili të ndarë në bluza të kuqe dhe bluza blu. Ndarjen e grupeve do ta bëj mënyrën, pra, do ta zgjedhi kryefermeri. Se si? Do ta bëj me teka çift, si e bëm aty atë gjën aty. Shumë thjesht. Në oborrin e fermës do të gjeni të instaluar gjithë gjën për sfidën. Ju duhet të rrëshqisni me trup në pjesën e banerit, pra është ajo gjëja me shkum. Do t'ja u shpjegoj më mirë. Ju duhet të rrëshqisni me trup në pjesën e banerit në fund dhe në fund të banerit keni një TC2. Pra, po e u shpjegoj ndërkohë që ta kuptoni. Vrap, rrëshqas, arri deri në fund në një mënyrë ose në një tjetër. Është kështu apo kështu? Është kështu. Jo, po drejt është se dhe aty të ajo. Dhe, se kështu del dalim edhe më ata. S'më kuptove, Jo, jo, është në mënyrë si rrëshqitëse apo okej? Besoj do jetë drejt. Besoj se do jetë drejt. Sepse ju po ju the, është shkuma. Do rrëshqisni. Do pini kanoçen, do leni kanoçen dhe prap po me rrëshqitje do shkoni. Ti dhe mund të mos ta bësh, po pastaj vazhdo ke punë tjetër. Se është një sponsor shumë i rëndësishëm. E kuptoj, po 10 kanoçe nga ato, e di ç'a bëhet në trupin ton? Nuk është se do ta pish, bën sikur e pra, pin. E kthen, e kthen, e kthen lag buzët, e pin si të duar. Se, prit tani, nëse don ta bër, po më leni ta mbaroj. Oh! Më leni ta mbaroj. Shkon, e kthen, kthehesh dhe i bën qepalla dorës së shokut që niset. Pra është një lloj stafete. Po nuk bëre qepalla, po nuk bëre toke, ë? Nuk niset tjetri, nuk ka të drejtë. Pra janë dy grupe, nisen dy të parët, pin, rrëshqasin prap, toke nisen dy të dytët. E lam këtu. Dhe pastaj të ktheni për t'i dhënë dorën pjesëtarit tjetër të grupit dhe ai vetëm në momentin e takimit të dorës mund të niset për radhën e tij. Sfida do të ketë 3 raunde gjithsej. Pra janë 3 lojë. Dhe teorikisht i bjen, janë dy grupe o 2 me 1 o 2 me 0. Jemi deri këtu? Po. Kush fiton më shumë raunde nga grupet, do të shpallet fitues. Dhe do të ketë një super, super bonus. Atëherë, një lidhje me Të të bëj një me atletë, një koalit, jo apo s'bën. Bëjeni si të doni, dash me atletet, dash me rroba plazhi, dash me xhup, dash me nuk e di. Te pjesa Si të mendoni ju që jeni sa më shumë si lurë ke kjo gjëja. Aerodinamik. Aerodinamik. Pirjes së pijes, do ta pim komplet apo Jo, vetëm pak? jo, ktheje një glëng dhe nisu. Se ideja është ajo tani.